Ndron jetë në spitalin ushtarak të Tiranës Endri Guçe, 22 vjeçari nga Vërdova e Pogradecit, i cili ndodhej në gjendje të rëndë shëndetësore pas shpërthimit të një granate të vjetër. Mësohet se gjithashtu në gjendje të rëndë shëndetësore është dhe dajoja i tij, Raif Muçllari, 52 vjeç, i cili u transportua në Tiranë për mjekim të specializuar. Plagosia ndodhi një ditë më parë në fshatin Vërdovë të Pogradecit kur dajo dhe nip ishin duke kryer punimet për tubacionet e ujësillësit. Papritur ndodhi një shpërthim, shkaku i të cilit paraprakisht dyshohet të ketë qenë një granatë e vjetër.